e një kombi etnik. Për Pakistanin, nga ana tjetër, kjo është një vijë shtetërore, normale si çdo kufi tjetër shtetëror. Kështu që kjo është një burim për plasje vetë shtetëra, shumë i rëndësishëm. Në fakt prej muajsh Pakistani ka akuzuar talibanët pra se po strehojnë militantë të cilët kryen dhe sulme në territorin pakistanez. A mund ta shohim vërtet egon pra këtë situatë si një mënyrë për Islamabadin që të ushtrojë edhe presion ndaj talibanëve? Bëhet fjalë konkretisht për kjo në qartësi është strategjia kryesore e Pakistanit, bëhet fjalë për grupin TTP të quajtur Tahrik-e-Taliban Pakistan, pra grupi i talibanëve që janë në Pakistan, i cili nga viti 2021 ka kryer me qindra sulme ndaj ushtrisë pakistaneze, duke u strehuar në Afganistan nga ana tjetër. Pakistani kërkon që regjimi i Kabulit ti neutralizojë këto grupe ose edhe ti dorëzojnë në rastin kur u kërkon drejtësia e Pakistanit. Megjithëse qartësi, regjimi në Afganistan nuk kanë plan që të luftojë me vëllezërit etnik, pra dhe ideologjik. Është edhe një mënyrë që Pakistani të ushtrojë presion shtetëror që ky grup të neutralizohet. Pra, objektivi që detyroi Kabulin ose të bashkëpunojë kundër Tahrik-e-Taliban Pakistan, shkurt TTP, grupit ekstremist, nëse mund ta quajmë kështu, ose të përballet qartësi me forcat pakistaneze në kufi në përballje zjarri, po themi. Në fakt në lojë janë përfshirë dhe interesat të tjera rajonale, ashtu pra si India, Irani dhe Kina, të cilat kanë ndjekur me vëmendje këto zhvillime, por sigurisht pra secili ka llogaritë veta pra strategjike. A mund të pritet egon që ky konflikt të ndikojë në ekuilibrin e sigurisë në të gjithë Azinë Jugore? Unë të thash edhe kur nisem që aty është një kryqëzim rrugësh edhe influencash geopolitike shumë të mëdha, thash Rusin, thash Kinën, po patjetër edhe India. Dhe ky është një konflikt i cili gjendet pranë, po themi, edhe një tjetër zone të nxehtë që është kufiri midis Indisë dhe Pakistanit, pra ka edhe një tjetër problem geopolitik aty. Okej, patjetër që India mund të përpiqet përfitojë nga një dobësim strategjik ose geopolitik i Pakistanit në këtë rajon, sepse janë shtete që janë rivale. Nga ana tjetër kemi Iranin, i cili patjetër që është i shqetësuar dhe për situatën e sigurisë në kufirin e vet lindor, veçanërisht nëse aty ndizet një situatë që mund të ketë, po themi, për shkallëzim të dhunës dhe të armatosjes së grupeve militante. Kina ka investime shumë miliardë në Pakistan, mos harrojmë, përmes projektit CPSC dhe kërkon stabilitet dhe po shton presionin diplomatik mbi të dyja palët e përfshira në konflikt. Patjetër që nëse konflikti vazhdon, por kjo duhet parë, Azia Jugore, ajo zonë mund përballet pra me destabilizim zinxhir që prek nisë fushash tregtia, transporti, furnizimi me energji dhe projektet shumë miliardëshe. E qartë, të dyja palët kanë përdorur ndërkaq edhe artilleri të rënda dhe tanke duke shënuar pra për herë të parë pas shumë vitesh një nivel të lartë të përfshirjes ushtarake. A ekziston vërtet rreziku që këto përleshje egon të shndrohen në një luftë me intensitet pra të kufizuar por të përhershme në kufi? Në fakt, ky vit, i gjithë ky vit 2025 ka qenë vit me mjaft konflikte në zonën e lindjes mesme, edhe nëse do ta përfshija dhe Azinë Jugore në gjithë këtë pjesë, ku është India dhe Pakistani, Afganistani pak më sipër. Dhe është një skenar që është shumë i mundshëm sepse i mësuar tashmë. Prej disa muajsh ne edhe këtu kemi raportuar vetëm luftrat dhe kemi folur për mundësitë e arritjes marrëveshjeve të paqes. Jo më kot edhe sërish kryeministri i Pakistanit e ka nominuar sërish dje presidentin Donald Trump për çmimin Nobel për paqe. Tani ky është një skenar i mundshëm shumë, nuk përjashtohet. Pra, qartësi, lufta është skenari i fundit për çdo shtet, po nëse shihet që nuk ka vullnet të mirëfillt politik për paqe, ngelet skenari më i vetëm, po themi. E qartë. Mirë, atëherë mbyllim këtu së bashku, ndjekim insertin dhe rikthehemi për të ftuarin tonë. Luftimet e ashpra u zhvilluan gjatë natës së kaluar në të paktën 5 zona përgjatë kufirit mes Afganistanit dhe Pakistanit, duke shkaktuar vdekjen e disa ushtarëve dhe duke detyruar Islamabadin të mbyllë 2 pika të mëdha kufitare, tanë zyrtarët e dyja vendeve më 12 tetor. Në Kabul, zëdhënësi i qeverisë drejtuar nga talibanët, tasi të paktën 58 ushtarë pakistanez u vranë dhe rreth 30 të tjerë plagosën gjatë shkëmbimit të zjarrit. Ai tha në një konferencë për shtyp se edhe 9 ushtarë afganë u vranë dhe rreth 18 të tjerë plagosën në përleshjet që shpërthyen mbrëmjen e 11 tetorit. Autoritetet pakistaneze nuk e kanë bërë të ditur numrin e viktimave, por burimet e sigurisë pranë rajonit kufitar konfirmuan për Radio Marshall të Radio Europa e Lirë
se 3 ushtar pakistanez dhe 1 civil janë vrarë, ndërsa 5 ushtar janë plagosur në shpërtimin e fundit të dhunës mes dy vendeve. Sipas burimeve të sigurisë, disa civil në anën pakistaneze të kufirit po largoheshin nga rajoni drejt zonave më të sigurta. Kryeministri i Pakistanit dhe presidenti Asif Ali Zardari dënuan dhunën duke fajsuar Afganistanin për përshkallëzimin. Nuk do të ketë kompromise kur bëhet fjalë për mbrojtjen e Pakistanit dhe çdo provokim do të marrë përgjigje të fortë dhe efektive, tha Sharif në një deklaratë duke akuzuar autoritetet talibane në Afganistan se po u lejojnë elementëve terroriste ta përdorin territorin e tyre. Burime pakistaneze thanë se disa postobllogje kufitare të talibanëve brenda Afganistanit janë shkatruar gjatë kundërpërgjigjes së Pakistanit. Në një reagim të shpejtë dhe intësiv, forcat pakistaneze goditën me efektivitet disa postobllogje kufitare afgane, konfirmuar zyrtarët të sigurisë për gazetën Dawn. Disa burimeve të sigurisë të cituara nga Dawn, Pakistani po përdor artilleri, tanke dhe armë të lehta e të rënda në operacionet e tij. Udhëheqësi taliban në Afganistan konfirmuan se forcat e tyre kanë ndërmarrë operacione akmarrëse të suksesshme përgjatë vijës durant kundër qendrave të forcave të sigurisë pakistaneze si përgjigje ndaj shkeljeve të përsëritura të hapësirës ajrore dhe territorit afgan. Mirë, në lidhje me këtë konflikt të ri, i cili sapo ka shpërthyer dhe ka edhe përfshirje ndërkombëtare, kemi kënaqësinë të kemi lidhje të drejtë për drejtë me studion ton, ekspertin e politikës Nikola Kedhi. Nikola, të përshëndes, faleminderit që jemi së bashku. Nikola, përshëndetje. Faleminderit ju për ftesën. Tani duket sikur sa mbyllet një luftë, hapet një luftë tjetër dhe nuk po marrim vesh se çfarë bëhet. Megjithatë, ne diskutuam pak edhe përpara se të hyje ti në lidhje me ne, Nikola, për këtë luftë ose përplasje, se mbase nuk mund ta quajmë ende luftë mirëfill, po përplasje të armatosur mes palëve midis Pakistanit dhe Afganistanit. Megjithatë, është raportuar edhe ndërhyrja diplomatike e Katarit dhe Arabisë Saudite për të ndaluar përkohësisht përplasjen. Çfarë tregon kjo gjë? Po, qëvatra konflikti, sidomos në atë zonë do ketë, unë kam përshtypjen që kështu do ndodhi, sidomos në këtë moment, se unë e them shpesh duhet kuptojmë kontekstin ku ndodhin ngjarjet. Në qoftë se themi që jemi në një botë në tranzicion, me një rend në tranzicion, rend gjeopolitik, multipolar për më tepër, është e pritshme që derisa gjërat të qartësohen, balancat e pushtetit të qartësohen, zonat e influencës të qartësohen, të kemi dhe konflikte të tilla, diku me përmasa më të mëdha, diku me përmasa më të vogla, aq më tepër që prej kohësh ka pasur, po themi, tensione mes Pakistanit dhe Afganistanit. Pakistani akuzon për talibanët pakistanez të cilët sulmojnë territorin pakistanez. Afganistani nga ana tjetër thotë që neve nuk kemi gisht në këto, pra ai pushteti i talibanëve i vendosur pas 2021-shit. Ndaj kanë qenë këto tensione. Nga ana tjetër, lojtar në një farë mënyrë rajonal, si Katari, Arabia Saudite apo të tjerë, natyrisht që duan që të në një farë mënyrë të përforcojnë rolin e tyre në rajon, në rolin e tyre dominues, qoftë edhe si ndërmjetës. Ne e pam këtë dhe me konfliktin në Gaza, ku si Katari, si Egjipti, si Arabia Saudite dolën si aktor kryesor në atë rajon. Kështu që është e pritshme që në qoftë se ka po themi zona konflikti ose tensione të larta që mund të përshkallëzojnë, do dalin të parat këto shtetet në mënyrë që ta tregojnë veten se në këtë rend të ri që mund të vendoset botror, do kenë këtë rol të caktuar në atë rajon. Nikola, ndërkaq regjimi taliban po përpiqej pra prej kohësh të fitojë dhe njohje ndërkombëtare, por sigurisht pra të shfaqet si një aktor shtetëror i përgjegjshëm. A mund të shërbejë vërtet pra ky angazhim me Katarin, Arabinë Saudite si një strategji për legjitimitet ndërkombëtar? Po, varet nga mënyra se si do sillet edhe së brendshme regjimi taliban. Ne dim që nuk është një regjim shumë larg një modeli demokratik, me gjithë shkeljet e drejtave të njerëzit që bëhen aty, e tjerë me radhë, varet në sjelljen që do ketë me fqinjët e vet, dhe janë gjithë këto faktorë, por në marrëdhënie ndërkombëtare shpesh janë, sidomos sot,
janë këto interesat e shteteve. Lideri i Sirisë, për shembull, ishte një terrorist deri para pak kohësh, sot ose javën e kaluar, para 2 javësh, u prit në Organizatën e Kombeve të Bashkuara dhe mbajti fjalim aty, pra u trajtua njësoj si gjithë liderët e tjerë. Janë dinamike ngjarjet. Po mos harrojmë që ky sulmi këtu në këtë kufirin vjen durant, që quhet ajo midis Pakistanit dhe Afganistanit, ndodh në mos gaboj atë ditë që ose ndoshta 1 ose 2 ditë më pas, se nuk jam i sigurt tani, por ato ditë kur liderët Taliban kanë qenë për vizitë zyrtare në Moskë, sepse Rusia është shteti vetëm që i njeh atë. Dhe Rusia ka, që në kohën e Bashkimit Sovjetik, që kërkon zonën e vet aty të influencës e tjerë, kështu që patjetër që do jetë më angazhuar, do njoj, siç e njoh regjimin e Taliban, dhe me kështu me radhë. Mund të jetë një sinjal dhe ai via Durand që ju përmendni nuk është se është një çështje e ditëve të fundit apo e kohëve të fundit. Sigurisht. Është një kufi që kanë pasur mosnjohje nga palët prej nuk e di, prej dekadash. Këto vijat klasike koloniale të epokës koloniale që vendoseshin kështu me vizore ndaj njërin me tjetrin edhe që kanë krijuar shumë probleme pastaj. Eksakt. Por Rusia kërkon zonën e vet të influencës. Ne shikojmë se ç'po bën në Europë me Ukrainën, kërkon zonën e vet të influencës të Rusisë imperiale, shkon edhe më tej se Bashkimi Sovjetik, do kërkoj zonën e vet në Azi, në lindjen e mesme, dhe nga ana tjetër Perëndimi, Shtetet e Bashkuara kryesisht ndërmarrin veprimet e veta për të kundërshtuar gjithë këto. Mjafton të kujtojmë marrëveshjen e paqes mes një nga marrëveshjet e shumta të presidentit Trump mes Azerbajxhanit dhe Armenisë, që një nga pasojat kryesore është edhe ulja e influencës ruse në mes 2 shteteve dhe në atë rajon. Ndaj patjetër që janë të gjitha të lidhura, sepse sidomos këto që janë fuqi disi më të mëdha se fuqitë e tjera rajonale do kërkojnë që po themi në thonjza ti përdorin për ambicjet e tyre gjeopolitike. Ashtu siç përdorin vendet afrikane, Afrika për kontinenti afrikan është një nga fushbetejat kryesore sot, sidomos mes Kinës dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës. Ndaj dhe këto konflikte, si ky që po flasim, apo konflikte tjera, apo tensione, apo përplasje që mund të jenë prej dekadash apo shekullore, do përdoren nga Rusia, nga Kina, apo dhe nga Shtetet e Bashkuara për motivet e tyre që kanë. Qartë. Nikola, kalojmë tek pjesa e Gazës, meqense është lajm dhe zhvillim i rëndësishëm dhe ndoshta kryesor në fakt. Unë mendoj ndoshta, Nikola, që është edhe një nga zhvillimet më të rëndësishme jo vetëm të vitit, por edhe më shumë se aq, jo vetëm të vitit ku jetojmë. Po pyetja ime është, ajo që presidenti Trump nënshkroi dje në Egjipt, është në analizën tënde, është një armëpushim apo një paqe afatgjatë? Pra një armëpushim i përkohshëm me rrezikun e përshkallëzimit situatës sërish atje ku ishte, apo një mundësia e një paqe afatgjatë? Dhe ka shumë faktor kjo analizë, kam përshtypjen. Është një armëpushim i përkohshëm me premisat për të pasur një paqe afatgjatë. Për herë të parë kam përshtypjen, ndoshta që nga viti 48, kemi një plan i cili është një plan vizionar afatgjatë. Pra nuk zgjidh vetëm një konflikt që po ndodh në këtë moment, por hedh edhe piketat për të pasur këtë paqen e qëndrueshme afatgjatë dhe ka potencialin për të transformuar tërësisht dinamikat në lindjen e mesme, panoramën, balancat e pushteteve, raportet, sepse jo vetëm natyrisht është armëpushimi, është lirimi i pengjeve që ndodhi dhe po themi kalimin në një fazë tjetër të dytë me çarmatosjen e Hamasit